Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ora 7:03 minuta është e njëjtë sot, data 17 qershor 2020. Dhe zakonisht ne nisim pak më ndryshe, por dinamika e ngjarjeve është e tillë. Ngjarje rëndë, nuk ka shumë që ka ndodhur në qytetin e Elbasanit. Një person është vrarë atje. Mendohet që personi në fjalë është vllai i Talo Çelës, i cili prej kohësh është i kërkuar nga autoritetet shqiptare, sepse akuzohet për grabitjen e famshme të rinasit, ku morën të paktën 5 milion euro. Megjithatë, për detajet të kësaj ngjarje, pak më vonë do të lidhemi me Aldo Kozaren, me gazetarin tonë në Elbasan, për të mësuar më shumë. Ajo që ka mund të themi tani është që dje ministri i Brendshëm, zoti Sander Lesha, ka qenë pikërisht në Elbasan dhe na siguroi që është në krye të detyrës. Dhe për të na vërtetuar dhe një herë, për fat keq, që qeveria dhe policia që ai drejton nuk e kontrollojnë territorin, kemi këtë ngjarje shumë të rëndë prapë në qytetin Elbasanit, që kohët e fundit është kthyer në një qytet problematik. Por rëndësishme është që Sander Lesha është në krye të detyrës për sulmuar me gaz locielës naftotarët e Ballshit. Mirë, tani le të rikthehemi sërish në studio. Mirëmëngjes Sibora. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të gjithëve. Mirëmëngjes Bora. Mirëmëngjes Keli. Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes. Bora 1, Bora 2. Po jemi veçuar tani mes dy borave. Ti e ke vënë re pasionin e fundit të Rominës? Që është? Të bëj foto në koridoret e ABC-s. Dhe jo vetëm koridor, po edhe në dyert të ABC-s, në dyert kryesore ku është logo. Kur shoh fotot e Rominës, nuk e besoj që un punoj në këtë televizion. Unë duket jashtë zakonisht i bukur televizioni nga fotot. Nga efekte, nga filtrat kanë mbështyllën apo jo? Ashtu. Pavarësisht se ne këtu, domethënë mund ta themi këtë, jemi si familje të dikushme, tre kurora, një dhomë i kuzhinë. Po në fund fundit është spija e të gjithëve. Është janë tre emisione. Është spija e të gjithëve. Po pra, po pra, po në koridore dhe duket shumë bukur. Zyra më e re ishte zhvendosur tek garderoba. Ishte tavolina e hekurit, ishte vendos laptopi. A, është, aty është bërë një zyrë. Është zyra e friend zone. A, do më në garderobë. Në garderobë. Këtë nuk ishim se e thonim, po gjithë se si. Jo, s'ka rëndësi. Është të batur. Ne, nga që qojmë dhe herët, në mëgjes në qëfar nuk shojmë, do. Sot, dje kishim kek, që na e kishte bërë Bora dhura. Jo, unë, e di që do mendoni që unë jam një anvisë e shkëlqyer, po jo. Sot kam gatuar unë, me që u prish koha, ju kam sjell një kusit madhe me grosh. Besoj se nuk keni kundërshtim apo jo. Absolutisht. Për kohën apo për groshën? Për asnjërin. Megjithatë, është krijuar ideja që njerëzit e ekranit nuk kanë gjëra të rëndomta. Për shembull, pak njerëz e dinë që si Bora i ka qenë fasulet. Unë vdes për fasulet. Me pak qep të njom, turshi, dimër, turshi, pak buke thekur. E kuptom se pse beqare ka gjatë. U mendoja se njerëzit si puna ime i pëlqejnë të gjithë. Jo, prisnin që pretehet flisje për ti të flisje për sushin, për gjëra të tjera. Megjithatë, dhe sushit mund t'i them pilaf. Po, po, po. Atëre, si Bora dhe ekrani janë një gjë e pashqitshme. Jo, do dalim e pastaj tek ushqimi, se përsa i përket ekranit është kjo mania ime për dalë në televizor. E ke mani këtë gjë. Po, kështu mendoj të tyre që unë vdes të dalë në televizor. Ai sa mund t'i them Ermalit, çdo kohë Ermal, ej, të lutem, më fokuso pak. Bora, ajo vdes të dalë në televizor. Vdes. Jo. Ajo do vëmendjen e saj, nuk ka fare. Ermal fokusoi pak. Ermal. Të gjitha kamerët e studios janë vetëm për Siborën. Okej, u bë si kleç me kjo situatë. Lutem, më fokuso më. Afroja, afroja detaj. Jepi play Ermal. E mërkur, 16 shtator 2020 dhe bashkë me mua pa dyshim është si Bora Bitri, ky yll në ngjitje blu i televizionit, kemi Rominën, me në fundu ktheve Romina Bra. Jo, një sekundë, fokusohet pa kamerat e mua, se s'më kapi në kërë. Po, ku je futur, më gjani me nësë, ha? Ermal, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Si në prishen gjitha skemat, paktën sa po... Po, duhet kisha dalë. Dhe të mendoj që kam vesh portokallime atë, është thjesht një rastësi e Zotit, që unë jam portokallisi Winnie Pooh. Është ai Arushi, Ariu, si është. Gjëja me bukur e kësaj meme, si ishte kënga e zgjedhur në fund, se gjithë ishë këshu. Po, si shqiptarë, më thësa i vojnë qik muzik me këshu, filloj me dhe dridhe mi instiktivisht, se na vjen për të kërcyre. Kam pasur disa reagime nga
shikus të regull të programit, ma dje edhe njërez me autoritet, që në thonë që ku e keni Albanin, sepse duke që e keni lënë më njanë, ndërkohë që i kemi shpjeguar që Albani është një njeri që ha buk veç. Dhe ne e kemi kaq të pak kontrollueshëm më Albanin, sa unë kam filluar që pjesën e tij ta shoh me sy mbyllur. Nuk më lë gruaja të hap syt, sepse ndodh çdo gjë atje. Jo, pa, ai kam përshtypjen që është njeriu i ekstremeve, domethënë ka situata që nuk e shet do duhet mbyllur syt ose mos ta shohësh me njerëz të tjerë në shtëpi, pak kur ke fëmijë të afër. Albani është ekstremist. Po është ekstrem i kisht. Është ekstrem në kish. Po do i bashkoj me këtë. Albani është super djalë. Edhe nuk e rrezojnë kur e ka paguar që të flasë. Jo, nuk ka, kanë të njëjtin pasion, edhe Albani bën foto në korridor. Bashkë bëjmë foto. Pasioni i dytë është kuzhina. Kështu si e veshur sot Bora, do bëjmë foto në korridor se s'bën. Të dili kokë këmbë të kombinuar me kuadra. Në mesoret e ABC-s po bën photoshooting pafund. Por kuptohet, më të dalluarit janë Romina dhe Albani. Albani. I bëjmë reklam veshjeve. Patjetër, sidomos kur Albani vishet me lecka, domethënë. Nuk mund të hedhim lakën. E hova, ora, të se më bezdisi, po, kjo të bëhet meme një, kjo të dhja ime. Do bëhesh meme! E si, po kjo të bëhet. E sori, do bëhesh meme! E kjo do bëhesh meme! Kjo është perë. Dhe është pikërisht momenti që gjithë produksioni i ABC-s punon vetëm me një qëllim, që të gatoj zonja Florenca, që të hajë si Bora. Pa tjetër. E kemi thënë edhe më herët që kjo është në kontrat. Me gjithë të si Bora nuk është konservatore, ha çdo gjë që i vjen në ABC. Jo çdo gjë që i del për para. Kush gatuan edhe është aq bujar dhe ka zemër të madhe për të ndarë me kolegët e punës diçka që përgatit në shtëpi, absolutisht që është i mirë pritur. Unë do të kisha propozuar një fejes të re për ty, por... Të re, do më thënë e vjetra u prish. Por kuzhinieri në këtë rast është i martuar dhe shoqi është shumë i lidhur me gruan, Fatmir Bashli në Shkodër mund të ishte i përshtatshëm për ty. Sigurisht po të na gjoj Fatmiri në këtë moment do të ketë një batutë gati. Fatmiri me siguri na dëgjon gjithmonë. Fatmir të përshëndes. Nuk ka rëndësi. Presoj mos ta dëgjoj gruaja. Dje Bora ti kishe gatuar kek, të cilën unë do ta provoj herës tjetër sepse nuk pata. Po. Kur bëritet nuk pata më. Më fal, e kam ngrënë unë racionin tënd. Oh. Po. Ishte pikërisht racioni ku. Jam më i qet. Kështu që desha të provoj atë me Nutella dhe atë me arra. Me Nutella apo me Nutella? Sipas rastit. Sipas rastit. Le të shohim se çka ndodhi dhe pastaj ankohemi për celulitin. Unë them që pamje dhe fundit nuk ka nevoj për koment. Ngjere atë. Atë. Pak më vonë kemi një mesaj martese shumë interesant. Pa. Qa ka ndodhur? Është një nga ato historitë e dashurisë, si në filma ose si në romane. Historitë dashurie e një ushtaraku italian me një vajzë shqiptare. Pas 10 vitesh jetesë së bashku, a i zgjedh që të hidhet nga lartësia për t'i propozuar për martesë. Okej. Ku janë këta çuna? Në Itali ndodhë. Pas 10 vitesh bashkëtesë, njeriu edhe rrjedh. Është histori shumë e bukur në fakt, sepse ja ka bërë këtë surprizë dashurës tij, fejuarës tij, dhe do ta kemi pikërisht atë në lidhje drejt për drejt. Patjetër. Pastaj do të flasim për politikë, mysafir në studio do të jetë sekretari organizativ i Partisë Socialiste zoti Arben Plumi. Do flasim si do ta marrë Partia Socialiste mandatin e tretë ose si cilat janë mekanizmat që pushtetarët do të përdorin. Do të kemi një lidhje më vonë nga Prishtina me Milaim Zekën, i cili ka dy fjalë për trimat nacionalist shqiptar. Kuptohet, Milaimi është gjithmonë pikant, prandaj nuk duhet ta humbim këtë rast. Ndërsa sot, ju jeni tifozë e futbolli?
Unë jam tifozë e termave të futbollit. E termave të futbollit. Po, kam hyrë një futboll. Jo, unë shikoj futboll, më pëlqen gjithmonë të shikoj futboll. E di që sot janë 3 skuadra shqiptare që luajnë në Europa League. Në Europa League, po. Po, kemi 3 skuadra shqiptare, domethënë do të kemi Teutën, Kuksin, Laçin, mos gaboj, sot dhe për këtë arsye do të kemi Florian Rizën, mysafir në studio për të folur pikërisht për këto prag ndeshje.